Mirëmëngjes, jam me Albanën sot. Ditë mbar. Niki Vogulushe. Të dua këtu në krahun tim dhe gëzuar Sultan Evruzin, gëzuar Sultan Evruzin. E dim që kjo është një ditë e ringjalljes. Është një vit i ri kalendarik. Ngjyra më që denjëson këtë sekt të Bektashimi që është një sekt, është ajo ngjyra jeshile e bukur. Është ngjyra e ambientit, e natyrës. Për të qënë, sa pak korekte, sepse dhe unë nga nëna Bektashie jam, për të qënë korekte në recetat e mia, besoj se sot jam e denjë për të qënë në këtë trujez bashkë me ju. Kam sjell një syltjash, që duhet të ketë 12 element, 12 përbërës, gjë që unë grurin e kam vendosë dhe gruri është vegatia. Kam tavën me mishë qingji dhe me oriz, që është bereqeti, është shtimi, të shtohësh si orizi. Gjë që unë në këtë recet, dhe me këtë recet duhet ta nisë fillim fare, me tavën me oriz dhe me mishë qingji, e prek që më duhet qepa, pa tjetër kam vajnë këtu, vajnë, tek vaj, opa, direkt, marrë dhe shtoj, kam vaj ulliri, nuk kam shtuar as gjalp, përse? Sepse mishë i qingjit është i rënd pak. Dhe shtoj pak ose fare vaj floriol. E lë të ngrohet mirë. Përderisa unë erdha këtu dhe u përgatita, kam vendosur mishin në furrë të parangrohur në 200 gradë. Më pas të 200 grada, ju do ta çoni në 180 gradë. Për atë çerekoren e parë fare, lërini të 180 dhe më pas të bëhet avash. Tu është ajo thënia sa të bëhet që legu dash. Do të qënë të 150, që a i mishi të shkrihet, të tretet, kocka, të largot nga mishi pa problem. Këtu, të gvaj, unë do marrë dhe shtoj qepën, qepën e kam grirë imët, e shikoni? Ja, aq imët, sa që mua më duhet e gjithë kjo mas, pra masa e dy qepëve. Dhe e lë, të më tretet, i vendos pak kapakun, orizin e kam larë, e kam shplarë dhe ja, kur është ujë që është imbetur. Ne e dim shumë mirë që ujë imbetur. Ujë që të del nga orizi, pa tjetër është e mirë për maskat e ftyrës, maskat e flokve, e thash edhe dje, e them edhe sot. Do të shtoj pak ose fare kripë, si shtemi ne sa ta zbusim pak. Pra, janë pak përbërës. Është sqarim shumë i letë, sepse unë nuk kam që ati sqaroj. Pa tjetër të korizi mua më duhet oriz që tjetë për të vendosur në tavë. Në dy gota e gjysë, mua më bje ajde Albana tani me matematikën tënde. Shpet, diku tek 5 e gjysë gota. Me ujë, pra më duhet e njëta gotë, si që kam 2 gota e gjysë, më duhet dikut e 5 gota e gjysë. Atë 6 gotë, atë gjysëmën e gotës tjetër që unë nuk e vendosë, është pa tjetër lakështira që mua më kryonë, lakështira që më kryonë qepa. Atëherë, e marrë dhe orizin. Bëj një përzierje shumë të mirë. E mirat mirave, po të kisha unë gocën këtu sot, unë nuk do njëse këshu, pa tjetër dojnë të niki që ti thoshtë të gjitha qërë duaj, edhe do të njësni me një shërbet. Shërbeti është gjia e dur, sepse shërbeti shkon dhe meret në teqe. Gjia e ma e mirë. Qumshti, pa tjetër që duhet qumshti. Qumshti, orizi, mishi, gruri, janë 4 element që janë gjithmonë që duhen pa tjetër. Pa tjetër dhe barishtet, ne e thamë për fillimin për 14 marsin, pa tjetër dhe barishtet duhet jenë të gjitha në shpi. Pra sepse është një vit, fillim viti. Si që kam qepën këtu, marë dhe e vendos. Op! Të gjithë në tigan. Pa tjetër, nuk është tharë të rësisht. Dhe pse unë mundova që ta kaloj
në sit që të largoshin të gjitha lëngjet, por nuk përbën problem. Nuk përbën problem, sepse e gjitha të kaloj në kaurdisje. Dhe aty, do shtojmë të gjithë masën e kripës. Po, do t'i shtoj pak piper. Kjartë që dhe pak këzduart. Ja. Përzije i mirë, mirë, mirë. E le edhe pak sa, që mua të bëja të kaurdisin. Këtu, unë kam lëngun e mishit. Opa, i largoj. Marrë dhe tepsin. Si shtem gjithmonë unë, një tepsi simpatike cilindrike. Ja. E di që pytja juaj është në përshpi, po ti kur dhe ti shtosh uj, përse kërkon të thash orizin? Po pa tjetër se nëmse, a tham që në na duhet një kaurdisje. Ja, kjo është arsyeja e kaurdisjes. Deri sa mua të më përfitin të gjitha lëngjet, orizin ngopet, kalon një gjysëm procesi edhe më shumë, gjysëm procesi e kalon në kaurdisje dhe kur unë hedhë, shtoj buljonin, buljonin e dim që është, e kemi përfitua nga zjerja e mishit. Do të shtoj. E shikoni tani, ja, përtharja, shiko, ja, kjo është përtharja. Tani duhet të shtojmë buljonin. Një, dy, tre, katër, gjashtë. Unë e lashtë të përthithet e gjitha, e gjithë, e gjithë, e gjithë masa. Dhe ne, mos e lodhemi shumë, shumë, shumë. Të gjithë masë e kaloj në tavë. Ja ku e kemi recetën thjesht, mishin e kam vendosur në furë, do të shtoj pakos fare piper dhe gati, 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 gati për në furë. Ja dhe mishi po piqet, do të vendosë dhe tavën poshtë. Pa tjetër që do ullë pak nxehtësin. Atëhere, të them të drejtën, të them të drejtën, në mëngjesi im ku qohem, gjithmonë është bërë një streqje, një tërheqje të muskujve. Sa do që ti bëj, dua që të bëj dhe këtë pjesën këtu mbrapa, nuk më lë. Atëhere, nishtë ato këshilla për artritit dhe për kockat, sepse do ju bëjnë mirë, do ju bëjnë shumë shumë mirë. Dhe me gjimnastikën që bëj dhe unë zonë gjesë. Tani, a, shiko, a, kjo artrit i shkret. Kjo artrit i shkret nuk më lave pa thënë recetën. Ja, regjia më fale, e di, unë nuk jam Niki, jam Albana, dhe profesioni im është të filloj dhe të gatuaj këtu. Por ja të themi të rendisim të gjitha përbërësit, të recetës çfarë ne na duhet. Pa tjetër që ne na duhet orizi, masat ju i lexoni vetë, i bëni atë renditjen e duhur, pastaj ju keni një kile mish qingji, dy filxhane gjysë oriz, dy qep, dy tre lugë vaj ulliri, edhe pa tjetër dhe pa tjetër ju keni kripën piperin, edhe asgjë më tepër, dhe asgjë më tepër. Dhe le të vi direkte tek furra. Kam
orizin. Mishin që do t'a vendos. Pa tjetër, do shtoj pjesët e mishit. Ja. Dikur, gjyshja ime thoshte, e ke bërë kapule me maj. Dhe unë them, e tillë qoftë kjo tryezë. Dhe tryeza e të gjithve, plot bereqet dhe e begat. Këto, i hapër vetë ato, se s'ka që ku të shkojnë të ashti. Largoj, i vëktu, e dini ju shumë shumë mirë, dhe besoj, dhe besoj, dhe besoj, tale. Pra, këto janë, 4 pjata që unë sola të kjuve, pra kemi gjithmonë, kemi orizin që është gjëja më kryesore, orizin me mishin e qingjit, Në tavë, ju e dini shumë shumë mirë, qepën orizin, buljonin e mishit që keni përfituar dhe i vendosin në furë.